janë vetëm ata partia demokratike. Dhe Zoti Berisha ka detyrën më të madhe që t'ju paraqesë këtyre njerëzve atë që do quhet qeveria e ardhshme ose qeveria anije. Dhe unë do doja të paktën si ish votues i Partisë Demokratike, si pjesë e strukturave të Partisë Demokratike dikur, do doja që të bëjë një rikthim tek ajo çka ka ndodhur në 2005-ën. Mbase duket shumë e gabuar sepse pas 20 vjetësh duhet kthehemi te 2005-a, por Partia Demokratike ka nevojë të hapet. Partia Demokratike ka nevojë për ide të reja, ka nevojë për fytyra të reja, ka nevojë për mendësi të reja. Qofshin ata jashtë, brenda, nuk ka rëndësi. Qartë, pra, Partia Demokratike të vi me një propozim dhe qeveri hije, po thoni për 2025-ën. Patjetër, jemi 4 apo 5 muaj. Si do të ndikonte nëse do të bëjmë dije kush do të ishte pjesë e këtij kabineti të mundshëm qeverisës nëse do të fitonin zgjedhjet? Do ta përçante edhe më tej Partinë Demokratike apo do ta bashkonte atë? Nuk e vendosim dot. Fakti që është gjithë pranuar tashmë që ai është kryetari i Partisë Demokratike, është ai që duhet të zgjedhë njerëzit me të cilët do i shkojë votuesit. Se nuk është problemi që të marrë vetëm votat e Partisë Demokratike, Modafina. Nuk është problemi të marrë ata që quhen militant. Partia Demokratike që të vinë në pushtet do votat e saj 100%, do dhe 30% të votat e botës. Pra detyra këtu është që t'u thuash këtyre njerëzve që unë nuk jam vetëm unë dinozauri, unë i moshuari, unë fryma e vjetër, por jam unë këta që vinë me mua. Pra duhet i japi asaj partie një frymë të re. Qartë, edhe një pyetje më specifike. Sa prej atyre që ka përreth Zoti Berisha ju e shihni dhe do duhet ta kishte pjesë të këtij kabineti? Të kësaj qeverisë hije. Të paktën 70% e tyre nuk duhet të jenë kabinet se jam 40 vjeç sot dhe kam 30 vjet që i dëgjoj. Ah, po ja për to po flasim, pse u mërzitesh pak? Për to kam 7 vjet që flasun. Pse mërziteni kur i themi to të vërteta, që këtu cirkulojnë elitat, këtu nuk ka ideologji të qartë, nuk ka projekt politik, nuk ka sistem karriere, nuk ka primare, nuk ka gar. Çfarë kam thonë unë to 7 vite? Pse? Se kam gjurë. Pse është PD janë të pik? Se sa kam të fina me ty në studio? Na ka dalë goja këtu më burr. Hap qytë 2017 nuk pushoj për këto gjëra. Dhe gjithmonë janë shpallur armik, edhe nga Luli, edhe nga Berisha. Fakti Luli kur kujtu në fund, po Luli s'kishte më fuqi të bënte më gjë vet, por se u ktheva unë disa tjerë. Problemi është shumë i thjeshtë. Kriza e PD-s i dashur, është krize keq funksionimi të saj. Këtë kemi thënë dhe prandaj në një parti ku nuk të dëgjojnë, do shikosh rrugën tënde politike se nuk puqeshim dot më. Ka një mënyrë vetëm që të vi opozita në pushtet. Dy mënyra në fakt. Një, që PD-ja të marrin votat e veta dhe ne të marrim tjerë aq shumë, sa të marrim një mandat më shumë se Edi Rama, dhe të bëjmë qeveri të re dhe të negocojmë qeverinë e re me një kryeministër tjetër, ose Zoti Berisha të rriqet që sot, a nesër mbas një javë, të thotë nuk do jem un kandidati për kryeministër, të zgjedhim në mënyrë konsensuale gjithë spektri opozitar dhe të hyjmë në një listë të hapur e gjithë opozita. Dhe po të them këtu sot, nuk ka vit kuqe tjetër sekund, për ju. Zoti Berisha është vija kuqe për ne. Tani si parti. Po pra. Po, Zoti Berisha. Nuk ka tjetër, nëse Zoti Berisha të rrihet. Zoti Berisha pra do tjetë kuqe të jetë kuqe për shumë arsye. Tani, ai si kryetari i Partisë Demokratike një sekond. Unë në momentin se kam qenë pjesë e Partisë Demokratike nuk e kam pranuar atë model drejtimi. Edhe nga Bashkia e Berisha, jo për emrin që kanë, për fenomenin e mënyrën e drejtimit të partisë. Momenti që ne kemi ikur, kemi dalë jashtë Partisë Demokratike me partinë tonë, apo dhe parti tjera, si e Lapajt, e Shabajt, dhe tjetëri, e tjetëri, nuk është qështja jonë kush kretarë. Nuk kemë njësoj, se skandal nga demokratë. Një sekund, nuk është qështja jonë. Në moment që nuk kemë aty, unë mua nuk më duhet fare kush kretarë i PD-s. Në qështja që e zinë ata. Ama, kandidatit kryeministë, po. Dhe, edhe si kur ta lëmë bazë zjedheve, me listat hapura, prap, nuk zjedhe dot, përsa ko ne nuk e votojmë kryeministër. Pra, duam s'duam, ky është një rreth vicios nga i cili duhet dali Berisha vet. Jo ne, ne përpjekjet tona brenda partisë kemi bërë, të gjitha. Biles të më drejtën, unë dhe e kam kalu masën e përpjekjeve. Nuk e ka merituar kjo parti gjithë të mundim, gjithë të lodhje, 11 vjeçare. 11 vjet. 11 vjet rrugëve, 11 vjet në kuvende, 11 vjet këshilla kombëtar, 11 vjet fjalime, debate, kërkesa, mocione, gara të vjedhura. Ku është Partia Demokratike sot? Në vend numëron më keq se 2017-ën. Kush e ka përgjegjësi për këtë? Unë e kam. Ora, nëse kam u fanë që ka përkuar debat, gar, lista, komisioner, po ty të ka planuar vet Zoti Pajloga që kemi 10 vota për Lul Bashën parti. Çfarë reflektimi ka pas mësaj? Zero. Ku i ke sot? Po këta njerëz kryet partisë. Këtë kam thënë. Këtë kam thënë dhe këtë kam thënë sa kam qenë brenda PD-s. Në sot e tutje, unë kam agjendën time politike e cila nuk mund puqet kur me Partisë Socialiste, dhe ju e dini shumë mirë, vetëm me opozitën, por ka këtë kusht.
Kandidati për kryeministër do të vendoset bashkarisht. Dhe ne, zoti Berisha, nuk e pranon kandidatin për kryeministër. Zoti Berisha është vija e kuqe si kandidat për kryeministër. Dhe, po flasim që, me listat hapura, me listat e hapura, me listat e hapura, me Luan Baçin, me zotin Leskaj, me Luç Boçin, me këtë duash ti. Të hyjmë me listat hapura, dhe të shohim këto populli, mua, Gron Kaplanin, Eri Seldon, Brezart Klubin, tjetrin, apo këta, mbasë në duan të dy palve bashkë, nëse të duan ty, po të jesh në listë, mund të duan ty dhe jone, në qënë se ja dilni, me listat, ja për këtë përte, me qënë se partia demokratike nuk u hapë dhe nuk u demokratizua kur, atëre duhet hapur për mes kodit zjedhor, se unë nuk di parti në këto kushë që është PD-ja që të mbylli kodin kundër interesit vetë, kundër shpërtimit të asaj energjie opozitare që mbatë mbyllur vetëm me këtë mbyllje, me këtë rrudhje, me këtë shtypje të partisë, për shkak këtë liderit. Ato skena atje. Ato skena atje. Me ato zonjat që dalin atje dhe thonë, o Zot, o Papa, janë skena prehistorike. Vetëm një parti prehistorike mund të adhurojë liderin si 2500 vjetë më parë. Adhurojë skave, Zoti Rama, kërëministri Rama. Se, mëse ajo grua e Beratit, mëse është me mirë se këta. Njësoj si ajo. Aman, mos u zini o shok, vënë troj partia. Këto komunizma nuk ndodhin asë i vënd, asë e Evropë lindore, asë në Amerikë, asë në Angli, asë i vënd bëhes. Êshtë turp për ne që vazhdon kjo loj i dhujtarie qore nda një individi qoftë, jo sa di Berisha, po qoftë Donald Trump është turp, tjetë kjo loj... Nuk di nëse kam sërish, zotin Meqe, po, zotin Meqe, e shini ju të mundur një bashkim të gjitha subjekteve opozitare kundrejt qeverisës Rama në garën e 2025-ës, zoti Kulluri bëri me dije se për djathas 1912, vija e kuqe është Berisha si kandidat për kryeministër. Nëse nuk do t'jetë ai, pra do t'a hapë partinë qoftë edhe garën, do t'jenë të gatshëm edhe për jo garën, më jo, të të rishën kryeministër. Po, të rishën kryeministër, por garë edhe pjesë të tjetër të kabinetit qeverisës dhe t'jenë pjesë e listave të hapura. E shini të mundur këtë? Atëherë po i kthehem fillimisht Amatës në kuptimin e konceptimit që ka ai mbi funksionimin e Partisë Demokratike dhe mbi organizimin e Partisë Demokratike. Është një frymë e përgjithshme tashmë e qartë brenda gjithë strukturave të cilat e duan Partinë Demokratike që duhet bërë një reformim total i Partisë Demokratike dhe duhet kthehen në frymën e 2005-s. Tani kush e njeh frymën e 2005-s, paqja ishte një manipulim i plot mediatik i Berishës dhe rikthim përsëri në të njëjtën status kishte Berisha. Situata që sot në Partitë Demokratike me dhe drejtuesit politik nuk është produkt i Amatës, nuk është vullnet i Amatës, është pasqyrimi drejt për drejt e asaj që ditë bëj Berisha. Berisha di vetëm atë gjithë të bëj. Dhe tu kemi një konflikt qartë tashmë, midis frymës e cila kërkon dhe është ndërgjeshme që progresi dhe fitore Partisë Demokratike do të bëhet vetëm e reformimin e Partisë Demokratike, pra me zhduke në tyre 10, po i themun, drejtuesve politik, dhe me riorganizimin dhe këthimin e një potenciali të ri, i cili është me energjit dhe me idet shumë pozitive të opozite shqiptare. Do të ndodhë një gjithë tilë? Absolutisht nuk do të ndodhë. Sepse aji i cili ka ndërtu këtë skemë dhe aji e mban këtë skemë, është Sali Berisha. Qka do të thot, ideja Matës, po mërë po, ideja Matës është ajo që themi ne të gjithë, këtë po themi ne. Çështja është që dhe ideja Matës, pavarësisht për krahas që aji jep në këtë moment Berishës, në lija emocionale ose në lija e bindjes të ti që Berisha e bën Partinë Demokratike, ndesh me realitetin, dhe realiteti është që Berisha nuk bën gjë tjetër përveç atë që ka bërë, përveç aty stafi që ka ndërtuar. E para nuk ka kohë për ta bërë tani edhe sikur të doja Mataj. E dyta nuk bën gjë tjetër Berisha.